qeveria mund të aket një aftësi, por mund të shfridzoj përkosisht atë. Dhe për me aleatet nuk i ka pasur vetëm kje qeveri, i kanë pasur edhe qeveri të kalume. Në momentit të saktura, ma dje nuk është për të përmendur emrat e personave pasi nuk gjendë në Kosovë, por për plasit e tyre kanë qendë, më thonë, ashtë të fuqishë me disa aleat të Kosovës në të kaluaren, sa që jenë të tyruar pasaj të bëjnë hapje të ndryshme, edhe me vendet të cila nuk dhe të duhet të hapëshin në format si kanë berë. Por, e, Kosova e, është pjesë geopolitika të mdha të vendeve të fëqeshme. Pra, nëjë nuk jemi një vend i cili pradhojmë geopolitikë, për ne absorbojmë geopolitikë të vendeve të fëqeshme. Ta shështë aftësi e shtetit të Kosova si mund të agjej vetën në këtë e, korelacion të rëthanave. <coughs> Shepehaja, Kosova është pjesë edhe e Hartlandit, më thonë e zemrës e tokës, është pjesë gjusmehenes të tokës, ku është pjesë e rëndësishme strategike, por edhe e rimblandit ku bënë pjesë në teorinë e brigjë. Pra, zemrë a tokës dhe teoria e brigjë, të dyja këto janë pjesë shumë të rëndësishme për shpjegimin e geopolitikës. Në të dy... E, të dyja teoritë të thonë që kush e sundon Evropën juglindore, e sundon zemrën e tokës dhe i sundon edhe ishujt e botës. Andaj ndodhen edhe jo rastësisht përplaset me të mëdha në zonën e Evropës juglindore, sepse këtu përveç që përpla ka përplasje gjeopolitike, ka edhe përplasje ideologjike dhe përplasje të civilizimeve. Ë duke qenë pjesë e këtyre strategjive të mëdha, Kosova është shumë e rëndësishme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ë as më mirë kur e, jemi vend fqin me një vend i cili është antiperendimor, dhe është një vend i cili absorbon politikat e Kinës dhe Rusis. Dhe Kina dhe Rusia shohin Serbin pra si një vend ku mund ta shpërndajnë politikën e vet në Ballkan. ë por nëse ne vazhdojmë me një qasje të tillë dhe Serbia në një moment të caktuar mund të ndryshojë qasjen e vet, të bëhet pro perëndimore dhe ne akoma nuk e kemi konsoliduar shtetin, nuk e kemi konsoliduar kufijtën. Do të ishte rrezikshme? Do të ishte rrezikshme për ne, sepse pastaj Alehatve përëndimor nuk do t'ju interesant të shumë se kushtrijet kufinin nëse do e kishën edhe Serbin në zonën e influencës e sajë.